Përshëndetje miku im të çmuar. Jam I bindur që e ke dëgjuar këtë shprehje që në fund të shtatorit, fillimi I tetorit deri në nëntor filloi stina e virozave të ndryshme. Të gjithë jemi duke pritur që të marrim një grip apo viroza që sillen rrotull. Mirë po, ne bëjmë një gabim shumë të madh përpara se sa të vijë kjo stina e virozave. Gabimi që ne bëjmë është se gjatë gjithë periudhës së verës, për shkak se jemi të tunduar nga vapa e malle apo nga pushimet që ne bëjmë, jemi të tunduar nga akullorët, nga pijet freskuese, nga birrat, ne fillojmë duke e bombarduar trupin ton gjatë 3 muajve me sheqerin e shtuar, I cili ka vetëm një qëllim, të shkatërrojë imunitetin ton. Dhe kur vjen fundi shtatorit, fillimi I tetorit, për shkak se ne nëpërmjet sheqerit të shtuar gjatë gjithë stinës së verës e kemi bombarduar trupin ton dhe kemi shkatruar imunitetin, ne pastaj bëhemi pre e çdo viroze të mundshëm si sillet rrotull. Un kam një këshill për ju, meqense është fillimi I verës, ju lutem qëndroni larg çdo lloj pije freskuese, qëndroni larg birrave, qëndroni larg akulloreve. Dikush mund të thonë, nuk është e mundur. Të paktën jeni aq të moderuar sa të mos ta privoni veten gjatë verës që të mos hani 1 herë apo 2 herë akullore, po jo të hash ditë për ditë e të pish ditë për ditë këto pije të cilat brenda kanë armikun më të madh, atë helmin e bardhë që ka emrin sheqer që shkatron imunitetin ton. Ndaj, miqtë e mi të çmuar, dua t'ju inkurajoj gjatë gjithë kësaj sezon vere. Qëndroni larg dhe jeni të shëndetshëm kur të vijë kjo stina e virozave, ju keni për të parë. Do vinë, do shohin që ti e ke imunitetin aty, imuniteti do t'i njohë virozat dhe do t'i luftoj ato. Nëse imuniteti është I shkatruar, virozat vinë dhe imunitet nuk ka për ta njohur virozën, ndaj ne pastaj bëhemi prej e tyre. Nëse nuk më njeh, jam pastor Paulin Vilej dhe dikush do të thotë, po ti edhe doktor je? Nuk jam doktor, por dua të them që Bibla na mëson që ne duhet të kemi një shëndet shpirtëror ashtu siç kemi një shëndet fizik. Ndaj, shëndeti fizik është shumë I rëndësishëm. Deri në videon tjetër, paqja, bekimi, mburoja, begatia, dashuria pa kushte e Perëndis qoftë me ty dhe familjen tënde. Edhe një këshill, nëse erdhe deri këtu, të lutem shpërndajeni këtë video sa më shumë që në stinën e virozave ne të mos kemi probleme. Zoti ju bekoft.